dy orët që sapo u përmbyllën, shënojnë fjalimin më gjatë të një drejtuesi të vendit që nga kohët e diktaturës. Dy orë për të justifikuar gjendjen e qeverisjes, dy orë për të mbushur mendjen shqiptarëve se pas 11 vjet qeverisje, ekonomia e tyre, kosto jetesës, shanset për punësim të rinis, rrogat e ulta, gjendja mjerushme e shëndetësisë së premtuar falas, dhe përgjysmimi i vendit në këto 11 vite nuk janë përgjegjësi as e Edi Ramës, as e qeverisë tij. Mund të flasësh 2 orë, mund të flasësh 12 orë, mund të pretendosh që ka ardhur sot në Shqipëri ndërkohë që ke 11 vjet që qeverisë. Dhe në çdo vit korrupsioni dhe niveli i tij janë rritur e sot kanë ardhur deri në grykën e këtij vendi, duke përmbytur shpresat e qindra mijëra shqiptarëve që të votuan për ndryshim, por që panë që në vetë ndryshimit, vendi u langos akoma më keq, qeverisja u bë akoma më e papërgjegjshme, dhe pamundësitë ekonomike, vrasja e shpresës, larguan gjysmën e qytetarëve gjatë 11 viteve të qeverisjes tënde. Këto janë faktet. Të tjerat janë, si që thot populli, fukaralëk, dy orë retorik, dy orë fukaralëk politik dhe retorik për të mbuluar me shosh të vërtetën, për të justifikuar të pa justifikushmen,